Nis monitorimi i plastikës detare në zonat e mbrojtura detare shqiptare, pjesë e projektit të vendeve të Mesdheu. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi, kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli dhe prefekti i Qarkut Flamur Mamaj morën pjesë në një prezantim të punës së bërë deri tani nga ky projekt dhe një demonstrim në parkun kombëtar të Sazan Karaburuni të procedurave të matjeve të mikroplastikës në dete si dhe një pastrim të zonës së plazhit të vjetër. Na duhet të marrim eksperiencat më të mira dhe ky projekt nëse shënon një gjë pozitive, është bashkëpunimi me vendet e Mesdheut për të kuptuar teknikat e dhe moderne, për të cilat zhvillohet kjo bisedë. Jemi ende shumë larg trajtimit të plastikës në tokë e tani dhe në det, për të bërë ne detyrën tonë në këtë mesdhe që natyrisht është shumë i ngarkuar me mbetje plastike si hapësirë detare, tha ministri Klosi. A kemi në Vlorë sot ekspert të monitorimit të trajtimit të detit si një destinacion tashmë si shpresojmë me shumë të tepër marina, me shumë të tepër mjete lundruse. A na kemi ne një menaxhim ashtu siç duhet të pastërtisë së detit tonë dhe natyrisht jemi jo vetëm në sensin e monitorimit, në sensin e evidentimit, por kemi ne struktura në shtetin shqiptar për të kontrolluar mënyrën se si do të përqasen industritë e reja që po ndërtohen në det me pastërtinë dhe me mjedisin. U mendoj që edhe në kuadër të projekteve të që ka Ministria e Mjedisit edhe institucionet ndërsi të saj me Bashkimin Evropian, në kuadër të diskutimeve të hapura tashmë, për sa i përket kapitullit 27, që është një nga kapitullit më të rëndësishëm për sa i përket negociatave, kapitullin e mbrojtjes së mjedisit, ne na duhet si institucionet përgatitemi shumë herë më tepër. Prandaj them që në fillim të fjalës që na duhet që të marrim eksperiencat më të mira. Dhe ky projekt në qoftë se shënon një gjë shumë pozitive është bashkëpunimi me vendet e Mesdheut për të kuptuar teknikat e reja dhe moderne në cilat zhvillohet kjo bisedë. Për sa i përket pastrimit edhe kufizimit përdorimit plastikës. A jemi në aty ku duhet? Jemi shumë larg asaj që duhet. Jemi shumë larg trajtimit plastikës në tokë e tani edhe në det për të bërë në detyrën tonë në këtë mesdhe i cili realisht është shumë i ngarkuar me mbetje plastike si hapësirë detare. Në fakt, ne kemi edhe problematikat tona të brendshme pra të menaxhimit të mbetjeve urbane dhe trajtimit të mbetjeve urbane në vendin tonë, por ajo që na del detyrën, në kuadër edhe të dakordësisë me vendet e Bashkimit Evropian, me vendet tona kufitare në përsa i përket detit, na duhet kemi shumë herë më tepër bashkëpunim për reduktimin e plastikës që ndodhet në det. Shqipëria një vend pa plastikë është vërtet një nga ato iniciativa që kam mbështetur me zemër dhe do të vazhdoj të suportoj me gjithë energjitë mia si kryetar bashkie. Pavarësisht se koha e Covidit na stopuan për arsye të vështirësive me të cilat ndodhet gjithë planeti dhe sidomos bizneset. Pavarësisht kësaj, jemi duke implementuar projektet në Vlorë. Falëmbështetjes e qeverisë shqiptare, donatorëve, financimit nga Banka Gjermane KFV në Vlorë ka filluar prej muajsh realizimi i projektit më të rëndësishëm të trajtimit të mbetjeve të ngurta në territorin e Bashkisë së Vlorës, si ai landfilli të Sherishtës. Sta kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli. Jeni mbledhur këtu për të folur për problematika që kanë lidhje me mjedisin, me trajtimin e plastikës dhe me pastërtinë e ujit të detit. Unë mendoj që iniciativat shumë të spikatura të qeverisë shqiptare ku ministri Klosi ka qenë një nga njerëzit më mbështetës për ta bërë Shqipërinë një vend pa plastik. Vërtet ishte nga ato iniciativa që kemi mbështetur me zemër dhe do të vazhdoj t'i suportoj me gjithë energjitë mia si kryetar bashkie, pavarësisht se koha e Covidit i bëri që të stopojnë për arsye të vështirësive në të cilat ndodhet gjithë planeti dhe sidomos bizneset. Por mendoj që një ditë do kthehet normaliteti dhe gjithë së bashku duhet të riorientohemi përsëri me mbrojtjen e mjedisit nga plastika, me përdorimin për të shkuar në përdorim zero të saj, për sa i përket amballazheve dhe problematikave të tjera që ato shfaqin, por gjithsesi pavarësisht kësaj ne jemi duke implementuar projekte të rëndësishme në kuadër të stabilizimit dhe të përmirësimit të situatës në të cilën ndodhet trajtimi i plerave në territorin e Bashkisë Vlorës. Fal mbështetjes së qeverisë shqiptare, donatorëve, financimit nga Banka Gjermane KFV në Vlorë ka filluar prej muajsh realizimi i projektit më të rëndësishëm të trajtimit të mbetjeve të ngurta në territorin e Bashkisë Vlorës, ai i landfillit të Sherishtës. Të gjithë qytetarët e Vlorës kujtojnë që
5 vite më parë, kur unë u zgjodha kryetar bashkie, premtimi i parë që ju dhash gjatë fushatës elektorale ishte që të ndalonte djegja për më shumë se 20 vjet e mbeturinave në zonën e grumbullimit të tyre në brëndësit të qytetit. Pavarësisht se ishte një veprim nga të parët që ne ndërmorëm së bashku me gjithë skuadrën e shkëlqyer të bashkisë Vlorës, që unë kam punuar dhe vazhdoj punojnë në gjithë të vite, prap nuk e larguam dot kancerin që kemi në qendër të qytetit, në pjesën e rëndësishme të afërsit të pyllit të sodës, dhe me fillesat e funksionalitetit të projektit të landfillit të Sherishtës, ne do të kemi shvendosje të një pjesë të rëndësishme të këtyre mbeturinave që janë depozituar prej thuajse 30 vitesh, pas edhe më shumë, në këtë pjesë të territorit, do të stabilizohen në një mënyrë tërësisht moderne, me një projekt dhe një koncept të ri në landfillin e Sherishtës, dhe do të bëjmë inkapsulimin e të gjithë mbetjeve të depozituara në vite për ta shndëruar atë zonë gangren të qytetit në një park të gjelbruar. Dhe për këtë nuk ka munguar angazhimi shoqërisë civile, nuk ka munguar angazhimi ekspertëve të mjedisit, po sigurisht ka qenë prezente në çdo hap të këtij projekti të rëndësishëm mbështetja e qeverisë shqiptare dhe personalisht e kryeministrit Rama për të pasur në territor projektet që ndryshojnë të ardhmen e qytetit dhe stabilizojnë përfundimisht me projekte të rëndësishme riciklimin, atë që ministri përmendi pak më parë, të produkteve të plastikës, të produkteve të qelqit, të metaleve apo çdo gjë tjetër që mund të përfitojmë nga trajtimi në landfille. Të gjitha këto në fund i shërbejnë asaj që ne duam të zhvillojmë gjithë së bashku ekonomisë së turizmit, e cila pavarësisht pandemisë dhe kushteve të vështira që ishte në këtë sezon turistik, pati një rritje të konsiderueshme në njësit hoteliere dhe në njësit e shërbimit, sa që shumë shpesh bizneset e sukseshme vinë më thonë me shumë modesti që në qofë se ka biznese që këtë vit në Vlorë nuk punuan, tregojnë që s'din të bëjnë të punë dhe duhet mere me diçka tjetër. Pra kush ishte i zotë, kush din të të bënd të shërbim, kush din të afron të cilësi, pati suksesin e që priste dhe në shumë raste edhe rritje 50% të fluksit të vizitorve në njësit hoteliere apo në njësit e shërbimit. Të gjitha këto bashkojnë të ndërhyre që ne bëjmë, bashkojnë optikën e të gjithve bashkë, të pushtetit qendror dhe pushtetit lokal, për të krijuar një klim pozitive dhe për të investuar në qytet. Unë vi këtu nga një kantier, ndërtimi, që është projekti më i ri që ne po zhvillojmë, është vazhdimi i lungomares nga fushat e sportit deri në drejtim të tunelit, një investim i ri që do të ndryshojë vijën turistike të Vlorës, duke krijuar një standard të ri të plazheve publike, një plazh që pa frikë mund të themi që do të jetë një plazh me pesë yje, me një pishinë olimpike në qendër të tij, me një pishinë për fëmijë të aksesueshme dhe të përshtatur me territorin e kësaj zone, duke krijuar hapësira dhe komfortit për të gjithë vizitorët që do të vinë në Vlorë. Por nuk do të mbaroj këtu, me këtë investim, përkundrazi, shumë pak metra nga këtu, zhvillohet një investim tjetër shumë i rëndësishëm, që financohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, që është shndërimi i gjithë zonës pranë përmballë Hotel Bolonjës dhe Hotel Internacionalit, për t'i rikthyer dhe njëherë vlerën e humbur Muzeut Pavarësisë, i cili deri edhe në këto momente që flasim, është i zhytur midis kioskave dhe objekteve të tjera të ndërtuara në vitet e fundit, duke i larguar atë bukurinë dhe rëndësinë e vet. Në përfundim të takimit të pranishmit, u drejtuan drejt parkut kombëtar të Sazan Karaburunit për një demonstrim të procedurave të matjeve të mikroplastikës në dete për të rritur kështu sensibilizimin e publikut ndaj kësaj çështje.